civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Pas një rezultatit shumë të mirë në Zagreb, ta që kemi jemi në ndeshje në këthyse në Shkup, ku do të martën do të balafaqohemi me Dinamo për së dyti. Shfrytëzoj rastin para gjithë juve që të ftoj gjithë shtetarët e vendit tonë, të shtetit tonë, po dhe të rrethinës, pasi që ne të gjithë klubi jone përfaqësojmë të gjithë Maqedonien dhe shpresojmë që me rezultat pozitiv të gëzojmë gjithë shtetarët kudo që janë. Sa i përket thirrjeve atje që kanë ndodhur në stadionin e Zagrebit të Maksimirit, ne si klub patjetër kemi që të gjitha ato fyrje, po çfarë do të ndodhë fyrje tjetër të i dënojmë ashpër dhe që mos t'i lejojmë pasi që dihen të gjitha me rregullorat e UEFA që çfarë janë dënimet, sankcionet e mëdha që na atakojnë neve si klub, ato na dëmtojnë, por duke marrë parasysh se edhe ne si klub kemi një gërshetim të gjithë nacionaliteteve në ekip, ku duke më pasu kemi edhe prej Afrikës, kemi lojtarë prej Maqedonisë, kemi bosnjak, shqiptarë dhe gjithë të tjera dhe të gjithë janë të lumtur të gjithë e bartin klubin, tresin e klubit me 100% e tyre.